U plevitosëm sot këtu në Angli. Atje në Greqi si është koha, apo kështu si në Angli dhe atje? Jo me të keqen motra, jo, mos u mërzit, se edhe këtu nuk është ngrohtur akoma mirë koha. Ftohtë bën dhe këtu. Mos shiko tani mua, se ti më di që unë kam çikë si vapë. Një moj maçul i vogël. Ah, ç'të bëjmë? I ka këto kjo koha, kur diell, kur shi. Ç'kur diell, kur shi, moj? Që më je bërë atje me kanatiere dhe këtu rri me xhypa brenda në shtëpi. E, të. Po mos u vu merak ti se në korrik gusht do vish te motra të pish dhe ti një kafe. E të ngrohesh në diell. Kur do vi moj në korrik gusht? Po. Nga ajo anë fli ti zemër, mos u kthe nga ana tjetër se bie nga krevati. O ta shkosh korrikun e gushtin bashkë.